Këto, jo, foli, ja A ktheva jo, përgjigje. jo, Jo të fortën. Ja Unë ktheva e për që të bëkër, kishte hy si plaka më karë. Jo këto, ja ktheva përgjigjen. Tashi, më vje informacion mua, më thotë kujdes se ka me gjasme, ka me fut ata, nuk e di, i shokun e vet, a shokun e vet, a më kupto? Mu më tregoi i shoqe e vet, a kupto kështu, edhe që e përmenda, i rash qafë djalit tuj kot, a kupto? Se shkun e takun çunat, shokët e mi shkun në astir direkt e takun atë djalin, a kupto? Se s'kishin punë me to, po ata ishin bojnë intrigin, gjasme, do të fusim këta që bëjnë gabime, ka kupto? Vllajin tat. Të direkt, a kupto, ai tha ç'a patë me mu, tash po kështu më thanë Të valla, mirë tha, ke okej, bërë, ku të je, mirë. shkun çunat, shokët e mi, ngushtë e takune, ç'a ka shnet, a kupto, s'u zgjidhën punët, po se këta laskarët folin këta, këta bytqira, këta si kena dëru si shumë këta laskarat e mutit. A kupto? Po Valla, unë bërë, se ti kuptoj ti qa më gjë, valla. Po Fabio, unë se kuptoj gjë, valla. Po mirë më shok, po pse e dën famën për shembull se po flas përgjithësi Jo, më jo, qëra edhe të funit, pa të ndërprej. Del ai për shembull, me kena respektu dikur, Aroni thot kështu, Aroni se di për vete, e di Lazeri, vëllezërit shkodran, ta kanë thy unën, të kanë bën si struktar, pse si thu këto? E di ti ata dy boksierat. Kanë bën si struktar. A mu s'ma ka thy kush unën kur? Hala jo. Me ditë me fol, kështu që jo, po mos di me fol për Arkimedin, se ja kanë thy unën ata dy vëllezërit. La, Lënë pjesën e Aronit e kanë bën si struktar, po jo, po sa ai edhe ai i hungry karku e doli, thjesht me fol. Do ta marrë që Aroni pastaj se nuk i takon Aronit me polis fare. E para, kupton se kam respektuar shok. Kur kam qenë në Romë, po o vlla, në Romë se ti vije turp, se ai ka hasën ka një mos jemi për në burg, prandaj bosi ashtu. Se në Romë, kur ka ardhur në Romë me kap, këtë ke me kap njonin, kebe, nuk e di. Ë a kupto me rroba me strajca, hajde ka vend ku me fjetë e tona, ka kupto po i harrojnë gjithë ato dhe shi çka bojnë. Pol bashkë atëherë. A, e di ti e fort mirë. A, ai të kuptu. E lëm pjesën e lëm pjesën e Aronit privat. Ai dëgjoj ta ne presim. Bravo, lere Aronin privat. Si Aronin, si shumë tjerë, shok, ashtu i fut ky njeri në sherr, nuk jam të kuptu pse ato e bë këtë gjë. Po. Nuk jam të kuptu ku do me dal ky njeri me këto njerëz që fut Po e, njëri, po fut se ma tjetrin, mena bën ti do njëri, përqeshtin bashkë, na shtin se kush e fryni Aronin u. Atëherë, por tani unë s'doja kurrë i gjë atë pjesë që s'kam desh kurrë mu ka, po vlla. Po edhe Ka dalë Aronin, ka dalë ka ndodhë Nese, po nese. keq kuptime, ka ndodhë si me Arkimetin, ka dali ditë ka fol gjerë, më vlla, kupton. Po le vlla si di unë punë të mia, vlla. Jo, Ja, kupton. edhe mua të e pat mërzitur, po qa mi bë, nuk është djali keq Aroni, është shok i Mund mirë. ta rri, jo, ai kush do të jenë, me mu s'ka më kompromis fare, kush do të jenë matin gojën, më rëpsh ose të matin edhe mbyllën pastaj, po jo se Ai ta masin mbyllën pastaj. Le nëse më Aroni zgjidhin privat. Me rëpsh shtëpi ta masin mbyllën mirë. o shok, Tash po ju them. Ai shok që janë një janë burg, i njëri që janë burg, si na të bë muhabet për të bë. Po edhe ai nga burgu mos dalin e të folin ashtu ai. Jo, më po e ke kthy Ma, ma burnore, si që ka, jo, shive, si që ka kanuni i tina, se kena një gjuhë të fol për kanun të merë telefon privat, pa fol aty. E gjem mënyrën dhe të thot, ose e ço kozakun, si kishte thonë kozaku, deri kozaku në lagje, e fol thot Arkimed, a ma bën mu si nërë, se jam në burg, ma burnore, edhe ti e di që unë kur more njerëzit që shtune, ti e di që e bëj për gjithka, el. Okej, s'po merrna mu me to, thuj atina, kështu, po jo me to, Jo, me të po jepi ne që të kena shok, po për çdo gjë që të kemi marrë u kryke, po. Po, a më kuptar Arkimedin, ma burnore me që ti flet aty. Tash ashtu e kena njoft TikTok, sikur fol ke me fjalë vllaja, ma burnore siç i ka hije djemve që atij vendit, e ton thot, o shok, kam njoftun e Shkodrani, Dukagjina të merr telefon, thot, prej këtij momentit e ki me mua, po të thot, a ka kupton, telefon privat, s'din. Tash, edhe këta duan me bon edhe lojë 2-3 fisht, me dal aty me bon si trima, e si njisha, se e din që unë ja u kthej se s'rri dot, edhe hap e bojnë këshe. Unë e pore ta kthej, po unë ta kthej keq, unë ta kthej me fakte masane, nuk di me bon me y kot. A kupton se tash i ka dikush i sherr, tash ty unë në sherrin e dikujt na kot, pa pik lidhje të dal kontra. Kot se ku i ço musha, Nëse po do nuk e di. flasim pastaj me Aronin, po Po kuptoj Arkimedin. Ke bën Po, gabim, bro. Ke bën gabim, bro. Ta Nuk kam qa flas fare me ta o shok, fare. Jo, do folun. Kam E di po se ti du ti fol mund se flasësh sa dush fare, nuk kam qa flas me to fare o Xhef, për kokë të Reneos, me asnjë. Ke fol pa lidhje fare. A Ke fol pa kupton? lidhje fare. Shofin punë, po, shofin punë të veta, vlla, gjë vllajnë tat, merr qive o xhep. As nuk të kërkoj kështu, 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 kështu gjona, është vlla fare, se cili kur të falin dhe të marrin përgjegjësi, vlla, kur të shihemi ditë i sqarojmë, s'kem ça me fol mu, nuk flas më me asnjë, ka kuptuar kemi, se cilin punë vet, kur të folin, si për mu, si për Edin, si për Fabin, edhe unë folsha për diko, du të me matë bëthën, vlla, mos, se si ka lëshoj ma fjalët, Lço fjalën njëri, lço tjetri, po kur t'ja shi motrën e njonit me rëp shpije pastaj. Ne e masim, e, e masim shumë herë bythën se nuk durojmë se e dim pasojat pastaj. Po na po jo, shohim. Jo, po. A mo në kur i lçojnë fjalët. Nuk a kupton Markimedin, s'ka mo, lço fjalën, s'ka kompromis, o ma mirë kërko një burra. Burrë që më kanë ba me vra vetën këtu më në orë lloj lloj ordineri, pa i ramë qabi gjipsha mot. Jo, burrë të shikot për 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 njënin për tjetrin. Kur pa e ra kujt më qab, si ka ka kam kam në për. Duhet me najt me menu tash ti. Del del tjetri. Duhet me menu tash del ai gjithë kush TikTok kot kena 100.000 punë tjera o vllai ma kupto. Jam veç studio anë këne këne dal del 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 tipi a kot është se Shqipnia e vogël është gjithë TikTok rrin, bëhet e madhe, Dikush i shok thot kështu si po ky kështu, ai kështu shkojnë gjonat, a kupton de, shkon degradim. Thirrni mendjes o vlla, se jeni të mëdhenj o vlla, jeni burra o vlla, që jam motrën. Jeni burra o vlla, leni, leni mos dilni këtu me i shpreh gjonat ju o vlla. Merrni o vlla në telefon privat, ma për neri atë di o vlla. Keni gjo me mua aty, merrni në telefon privat o vlla, kështu. Ça Ça bëni kot dilni në TikTok kot kot pa pik lidhje. Ke diçka pse po del ti me shpreh në TikTok kot burr, burri 40 vjeç, si sa vjeç kot pa pik lidhje. Po ça fitoj? Asnjë gjë. Po, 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 po ça mërzit, për ça është mërzit Aroni me ty? Se unë, se unë me ato Semin që e ka ai, po. Për me Samin, a? Po. Bërë. Po me rob shpije. Po jo, Aron, që të bo? A kupto, tashti, tashti këta trima që kanë hi për Semin, që ku po ja thom publikisht, le, le ta bëjnë Semin në Tiranë dhe ju kam borxh unë. Po, po le se Semi a burrë i mirë, po kanë ngatru këta. A i me bashkë me bëjë këtë muhabet? Po. Okej, okay, a, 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 a më një sekund, please? Po, nigjoj. S'il vous plaît, mon ami. Po, kërkoj ndjesë, vlla u krye mylla tem. Ça dush flasim? Mos, mos, qëra, si, po, sa për Aronin, dhe të, kam vole dhe të flasë, unë, Jo më fola tamam unë tamam siç o siç fol zemra siç o burrnia vlla tamam. Ke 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 drejt or ke me drejt ke drejt. Vlla flasim me rradhë. Po. A kam pa shive pak edhe herë pas të depre, e kam pa Aronin edhe në sherr, e ka pas sherrë për shembull edhe me shokët mi, a kupto kështu s'i kam hi kurrë në mes. Se kam pas dhe drejt mi thonë, ne a shoku jem ky o shok. Po s'e kam bo kurrë, se ç'o logjika aty mua, kupto Arkimedin. Izraelin. Që si jam muhabeti. Aroni në radhë parë një, ja kam thanë privat, ja thanë prep ka ba gabim që ka hy, ku ka hy. Në radhë dytë është në burg, kur dalin e sqarojnë. Në rregull t'jena. Kupton. Për ku ka hy, s'ka pas nevojë me hy. Qoftë se ai e mon atë e, e, e pagun për te, t'i dalin zot, si, sikur janë kanë zakonet dikur tinzash, pa dit njerëzit jo me dalë publik. Po, Një, shumë mirë. S'kam kurgja me te, e din unë flas me te, e kam që janë gabim, janë gabim, unë ja them edhe vllaut tem, kur je, kur ti jesh gabim edhe ty ta them, kur je gabim, o vlla je gabim. S'bohet fjalë, s'bohet fjalë. E dyta është kjo, unë nuk jam tu munu me e kuptu këtë, këtë zotni Samin, o vlla, unë thash, jam munu disa herë me ja myll problemet, edhe gjithmonë del prej fjalët, po, nuk e kuptoj, ça don ky njeri, don famë të keqe, se unë jam tu ja thonë disa herë në live, o vlla, a je tu dasht famë të keqe, don famë, je bamirës, je njeri që bën shpia, jep lek, lek njerëzve, okej, të ty, ty shtoftë zoti, po pse je tu kërku famë, pse je tu fut intriga, pse je tu fut djem mu ngatrru? Në çdo live që shkon, në çdo, në çdo emër, Gjysh, e gjysh, o gjysh. Am kupton, kjo pjesë nuk, nuk i kjo pjesë mu s'e pëlqen për të edhe. Ti je Po, tu bë nuk lek. i nuk i njeh gjanat pa jo, e, nuk i di E, si si di. prandaj e bro ajo Giovanna se do me zonë vendin e asaj, se ka marrë informacione, kush o Bela, kush o Bela? Po Po, të shtojnë me një se shuga. nuk i dim senet pa se si funksionojnë senet. Ishte nda gjyshi nga ajo Bela, më tha njoni informacion i sigurt Dubai, Leni, dhe tash leni, Giovanna po, do me po, zonë po. vendin asaj Belës, a kupton ti, Po, kam- prandaj ka që ka Po, bo loja. Le, më lej sekundë. Edhe më kanë bo mu që emu, natë e gjysha, kurva. Po djali Sale, si sekundë, Po. djali Sale. Semi është njoft me njerëz të gabum këtu, akoma rri me njerëz të gabum, edhe e kanë çu për lesh burrin, o vlla. O vlla, gjyshit bravo i qoftë i ka ble gjithë këta i trollat. Po ai Veç nuk për ka këtë ka bravo i kajt qoftë. për ata, se i fut më lejt dhe i degjeneru, ju ju kam ble, kam tall, edhe ata rrinë si, si, si mi poshtë Qentë aty. e mi ju thot. Bravo i qoftë. Përveç për këtë vlla, E ja, e që këto- patë qentë e mi, ta janë qentë e mi. Po. Bravo i qoftë o gjysho, o gjysh. O, o, Veç për këtë që ke babi, thonë, do ta uli Si pak apo? tonin. E Nuk ke do respekt. flas më për ty. Nuk e si është puna, o Fabio, o stres. Disa herë ka hi në të probleme kjo njeri dhe nuk din me i dalë. Unë ja hoqa qafet i thash Viktorit, please, aman të lutem, mos e shaj ma, lënë rahat, mos u merr ma me te. Ka Mirë ke, Viktori dy javë, mirë ke, mirë ke, bo bërëzë. i sekond vë. Ka Viktori dy javë që as emrin se përmend. Sot kishte lojën Viktori, çod ja fut 1 milion pikë kuna. Po pse e vëllai të nga smunjën vetë? E bani, e Po. bani sot. Ti të nga smunjën vetë, po atë thu jam shavi, jam ba, atë më Ja, thirrën mos tu. i ndërhy mo. E. Nëse ka ba hajde. Sami këtë gja, rëp ka ba gabim. Se ja ka ba, ja ka ba dhe jetë, ja ku erdhi. Se kuptoj vë, me mor, Ma më pas ke ba gabim o Sam, unë ta maj krahun, unë ta maj krahun me drejt, po me shtrejt nuk ta maj. O shok, a di se Lekët e tuja janë, po mos u muno me më poshtë tjetrin, me degjeneru tjetrin. O vlla, ca njerëz të në TikTok janë deklaru, kam thënë vlla, unë e kam punë. Ka nga moment që tjetri thotë unë e kam punë, vlla, duhet me respektu. Kur thot e, i drejtë, vlla, unë e kam punë, unë e kam me tall kajnë, ky ka me tall kajnë, ti e ke me tall kajnë. Tjetri thotë e kam punë, respektoj, vlla. Për zonë. Jo, mos fus një njeri këtu rap. Joelin. Jo, më vlla, s'po si një. Unë i kam pa, o shok, unë i kam pa se na në fakt hyna, se s'po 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 mund as me marr vesh se flasim tonë. Unë i kam pa, i kam pa të tonë, Po stres, hajde rrim i tu kam të tre pa- bashkë, kjo burmi vend. Po stres, Gjë, hajde i këne. kam, i kam pa edhe intrigat që i kanë ba. A kupton, i kam pa edhe ka dalë ato fol, jo, po unë kam GoFundet e mia, unë ashtu, unë nuk, unë nuk kam thirrë, as kam këshyrë me më nimu për GoFund, as për kur gjë, unë kam hy me me nimu i familje, ashtu sa kam pasur mundësi. Ë, ai ka dalë nesër, jo, po unë kam kaq e kam aq, e pse më thirrni mua, pse s'du, unë se kam thirrë, as i kam thënë hajde, as shit, as mas shit. Edhe nuk ka mirë me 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 bë intriga si ato bë më shumë, se s'di ku e të shku, po ka me ardhi ditë se të po bëhen anmiq shumë. Se fut njërin sherr, fut tjetrin, fut anë, fut këtej, vjen i ditë se dikun A kupton, unë kam fol personalisht me të në telefon, veti kam mbyll tana muhabetet me të vet. Kam marrë telefon, kam fol personalisht vetë me të, okej, okay, vlla, ti punë tane, unë punë teme, më ka thënë do vi me të taku, prap s'ka ardhë, s'ka problem, mos vin, dash vin, dash mos vin. Puna vetë. Do i unë në Europë, tash edhe një javë do jem unë në Europë. Me që ai nuk, nuk, nuk vjen se më tha do vi për 3-4 ditë, nejse, po nuk më pëlqejnë këto intriga, vlla, pse fut njënin, fut tjetrin, fut... Po e ke fame, nuk e ke lekë, vlla, dhe me i nimu njerëzit, bravo të qoftë. Unë ta tham bravo. Po mos e kthen në të keq. Në të me ju bravo në rap tatina. Tri, a kime, tri, por se nuk ka burri keq, rëp. Ka kujtojnë. As as din san mërë, ta e mësu me... Ka, O shok, ka nga tru këtu me njerëz të e gabum, o vlla, dhe... ku normal me ata që i ka blej ai, si Një shkojnë sekond, ata si një pas sekond, fijet. o vlla, o vlla, o vlla. A kupto? Ky mendon- Shkon njëri, shkon tjetri. a kupto? Po djali i Salës, t'kam vlla, t'kam vlla. Ky dem këto njerëz që kanë një dem këta TikTok, i ka blerë si i ka deshkaj. Ky mendon që kanë gjithë çmim. Pa ai nuk e di që janë të çuna që nuk kanë çmim, po kanë burrni, e, e po i bën e shok një herë i ke gjithë jetën. Bëhet fjalë. E kupton? Po Te nuk ka nejse. ditë me nda ky. Po si pëlqen që ti lepien e t'ja marrim gojë atëherë gjë tjetër. Ato Jo, se më shoh dion. që më bëfis. Gjithsesi o stres, ta bëj pyetje, çka ka ndodhur mes jush se unë taman taman alo, as kena fol pak telefon, po jo. Jo, Shi si është muhabeti, valla, shive se. Nuk ka mo nerva me jau shpjegu njerëzve për pasha zotin. Është muhabeti, nisi muhabeti që dola unë që ishim ra muhabeti për atë ish shokun tim, 44-ën, edhe puna ka parit, që edhe të bo muhabet, që në qovam, që tash ki kujdes, të më thonë, a kupton nuk thash Se asgjë. vërtetë ke thënë, po nuk Po jo, një gjë, një gjë, edhe, Pash zotin se du me e ditë, sa los edhe ky hini o vlla, pastaj, kishte marrë me i live, vëzavut, e, se unë i administratit me morë pak në telefon, Për shembull me të marrë, kush ka rënë ti vëlla me të marrë në telefon? Për qa? Ti ka hin, ti tani po hy me një sherr mes dy i shokëve më të ngushtë në histori të shoqërisë. Ti tani që dolën para 4 vitesh po hy ti në muhabet tonin. Do me thonë ti, do me thonë, unë kur e kam njoftu 44-ën që në 16 vjeç, ti më thonë s'ke qenë. Po më kurkush s'ka qenë, do më thonë, këtë TikTok as tu, do më thonë, përveç se Eli, në atëherë ka qenë Eli, unë pa kam njoft Eli pak para, pastaj ka ardhë 44 në Bruksel. Edhe tash me hi dikush në mes, kot qot, do më thonë. Ka hi në mes një shoqënie me bon kot s'ke çfarë çfarë do me tregu. Kaq muhabeti. Ai të më kuptuar Arkimetin, edhe normalisht që edhe të bon kot. E thujt marrin. Bra, se kur s'ja kam dalu ma të, s'ja del njeri, po rritën një Po qarë. gjyshi të marrë në qafë, po qesh. Po të tregoj. Gjyshi, maj ata që i ke bleti, rrinë punë tuja, ke bon gabim. Kur që, do ta marrë telefonin. Tregoj unë. Po, Ose, ja je këtu ose, pa komento pak. jo, jo, s'ka pse Qa komentoj. kjo, vlla? Qa kjo, vlla? S'ka Me pse komentoj. shokun telefon, e ti tregoj shto, shto, shto maskaret e TikTokut, e shto mashtrus e TikTokut, U bon. me grada, o vlla. Mos bre vlla, mos se jem drejtim gabi, gab, drejtim gabuar, o vlla. Jemi njerëz të gabuar, o vlla. Tjetri që tulet në gjujet, lepijet, nuk është për shok, unë me, me shtë njerëz që tulen ty, unë sulem të tavolinë nesër jashtë, në Tiranë me po marrë, do vlla. Nëse, se këta, këta E ti vlla, je, o shok, je dikush, je dhe, je, si që dim, je ushtar, o vlla, ju që kës, o vlla, se di që është dreshin, mund të ish me Ah.